shkak i këtij takimi ose kësaj proteste të banorëve të zonës Povelçës ishte abuzimi që bëhet një abuzim shumë i rëndë me macit energjisë elektrike. Kompania e Keshit, shpërndarjes energjisë elektrike, ka ardhe ka në mënyrë abuzive ka hequr një sër macish sahat elektrik të shumë banorëve pa i paraimruar, pa i pyetur, duke u hequr sahatet, duke u montuar sahatet e rinjë dhe duke u faturuar afrofe energji elektrike në shumat konsiderueshme lekësh. Kjo është një vjedhje e hapur, normalisht është për të mbuluar deficitet e tyre, po nuk është e vetmja që këta bëjnë. Shkaku ishte energjia elektrike, po siç e shikoni dhe vetë banorët e kësaj zone dhe më gjerë, jo vetëm banorët e Hoxharës, po edhe banorët e Darzezëve të zonave përreth, kanë ankesa, shqetësime dhe absolutisht janë të revoltuar nga sjellja arrogante, prepotente dhe vjedhja që u bën ky shtet në të gjitha drejtimet e tyre. I shikoni sot ta banorët që janë këtu, janë të gjithë të pambrojtur, po janë edhe të friksuar. Sot kur erdha këtu, gjeta një shumicë më të madhe banorësh, me njerëz sa filluan që të merrnin telefonata dhe duke marrë telefonat bashkinë, prefekturën, policinë, shumë nga banorët largohen për arsye se dikujt i presin ndihmën ekonomike, dikujt tjetër i bëjnë presione për tatimet, taksat e tokës, dikujt tjetër i thonë do ta presim energjinë elektrike, do lëmë pa energji elektrike. Pra kemi një shtet që po terrorizon qytetarët e vet. Kemi një shtet që çdo ditë më shumë po bën presion ndaj qytetarëve. Dhe mos i ikim larg, janë të gjitha institucionet në një sulm kundër qytetarëve vet, jo më larg nga pardje, dje dhe sot kanë filluar edhe tatimorët në një si një hordhi e vërtet janë lëshuar mbi gjithë bizneset e qytetit Fierit edhe më gjerë, duke i gjobitur në mënyrë selektive, duke politizuar problemin, duke evidentuar qytetarët që kanë qenë për protesta, në përtubime, mitinge, qytetarët kanë marrë pjesë në takimet ka bërë kryetari i PDSH-s Zoti Basha me bizneset dhe kanë vënë gjoba të maramëndse me qytetarët që nuk janë në shkeljet ligjit. Pra, kjo ishte edhe qëllimi sot i saj proteste, banorët janë të gatshëm, do vazhdojnë protestën e tyre në mënyrë të përditshme, dhe pse jo, thanë këto ditë do të marshojnë të gjithë bashkë drejt qytetit Fierit, prefekturës, bashkisë, institucioneve, bashkë me Darzezën ku kanë një problem akoma të madh. Sot për shembull, juve jeni gjithë tut mediat e nderuara, unë do t'ju ftoja që të vini dhe në Darzezë për arsye se në Darzezë ka një problem akoma më të madh dhe shqetësues, ka një bojkot të mësimit nga gjithë nxënësit e fëmijët e atij fshati, nuk ikin në shkollë, kanë ditë që nuk vënë në shkollë për arsye se shkollën ua kanë prishur në mënyrë abuzive, nuk e di se çfarë fshihet pas prishjes asaj shkolle me pretendimin se u dëmtuan nga tërmeti, thonë që do ta rindërtojnë, po nuk po e rindërtojnë. Nxënësit e tyre të këtij fshati rrinë akoma dhe sot janë pa mësim, që flasin bashkë, transporti i tyre është i pasiguruar në kushte jo të mira, pra gjitha këto janë probleme që shqetësojnë këtë zonë dhe zonat më rreth.